Me rastin e 23 prillit që ndërkom të rishnjet si dita botrore e librit dhe të drejtës autoriale, Biblioteka e Qytetit të Tetovës tani më tradicionalisht ndër vite shënon këtë ditë me aktivitete kulturore dhe letrare. Këtë vit dita botrore e librit në Bibliotekën e Qytetit të Tetovës u shënua me organizimin e një konkursi letrar me poezi, ku morën pjesë shkollat fillore nga Qyteti i Tetovës dhe Rethina, dhe vendin e parë për poezin më të mirë fitoi shkolla fillore Naim Frashëri nga Tetova. Me rastin e 23 prillit ditës botërore të librit, biblioteka si çdo vit edhe si vjet ka organizuar konkurs letrar me poezi me nxënësit e shkollave fillore të qytetit të Tetovës dhe rrethinës, domethënë. Për këtë konkurs pjesëmarrjen e kanë paralajmëruar të 25 shkolla fillore, domethënë. Edhe komisioni që ka qenë përgjegjës për përzgjedhjen e poezive më të mira, domethënë, na kanë informuar se si vjet konkurenca ka qenë shumë e fortë, domethënë, ka pasur shumë poezi të mira të shkruajtura, dhe kështu që e kanë pasur problem që të zgjedhin, domethënë, vendet përkatëse. Sa për informim, kemi, domethënë, është aktiviteti organizuar në këtë formë, domethënë, kemi tre vende të treta, dy dyta dhe një të parin, domethënë. Konkursi letrar është organizuar në dy gjuhë, gjuhë shqipe dhe gjuhë maqedone. Për dallim nga vitet e kaluara, numri i lexuesve në bibliotekën e Tetovës këto 2-3 vitet e fundit ka shënuar një rritje simbolike, ku numëron mbi 5000 lexues, ndërsa sa ju përket librave nga biblioteka Koçoracin në Tetov, thonë se ndjekin trendet e botimeve më të reja si në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri, deklaroi përgjithësi i bibliotekës së qytetit Mahim Urtezani. Numri i lexuesve është, ta themi statik, do me thënë, është në të numrin e normalës që i kemi në si bibliotekë, do me thënë, ledzus aktiv në kemi të deri në 5.000, do me thënë, prej 4.000 deri në 5.000 ledzus aktiv në të dyja sektore, do me thënë, sektore për tritur dhe për fëmi. Vjetë dhe si vjetë kemi një rritje simbolike të numrit të ledzusve, do me thënë, krasime para 3-4 viteve, kur u futu me sistemin e kobisit në punë, atëherë kishim një telash të vogël, do me thënë, deri sa u adaptun ledzusit me këtë sistemin e ri që e kemi. Mirë po, të thëmë drejtën, me këto kushte që i kemi, po të nëse me këto kushte, biblioteka se si funksionor me 200 metrë katëror, ki numër prej 4.000 deri në 5.000 ledzus që po të nësova, është i mirë, edhe pse Tetova është qytet universitar, do me thënë, me dy universitete, me 5 shkollat mesme, është me shkollë muzike, me shumë shkolla fillore dhe me krejtë rrethinë, do me thënë se ne i përfshim sektori për fëmi, do me thënë është prej një 6 vjeçar deri në klasë 9 dhe pastaj është pjesa tjetër për të rritur. Ky numër për këtë qytet nuk është shumë, mirë po në krahasim me kushtet që i kemi, edhe me shërbimet që i bëjmë në si bibliotekë, për mendimin tim, ky numër është mjaftueshëm, do me thënë i mirë, edhe pse lexuesit e kanë kuptuar, do të thonë, seriozitetin ton dhe mundësitë tona që ne të jemi në shërbim të tyre, do të thonë. Për asaj përket gjendjes së librave, ne jemi munduar, do të thonë, këto 2-3 vitet e fundit, pa edhe përpara, që të jemi në trend me votimet e reja që botohen në Maqedoni, në Shqipëri, në Kosovë, edhe prej autorëve të botënor, do të thonë. Ndryshe ideja e përkujtimit të ditës botërore të librit origjinën e ka në Spanjë, konkretisht në zonën e Katalonjës, ku ati që blinte një libër i dhuroi edhe një trëndafil. 23 prilli është shpallur si dita botërore e librit më 15 nëntor të vitit 1995, me një rezolutë të UNESCO-s pasi u morën në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive, dhe se çdo nisme për promovimin e librave të rinj është një faktor i pasurimit kulturor.